E ka mbështetur të qingëllovanin, do të mbështes, por, natyrshëm qeveria, duke parë mirë menaxhimin, duke falendëruar 1000 herë, çdo qytetar që thirret e kolegës Balluku, për të kursyer, ju qeshnit, për të larë rrobat me 30 gradë, po më, ju qeshni, se ju për qeshur jeni, Luli qeshte më bukur pa e nga ka marë mali, nuk vjen më, ndërkohë që Gazi dhe Paloga kam filluar emisionin përputhen, u takua Gazi me Palogën, nuk u përputhen, do takohen prap në një round tjetër përputhjesh, dhe ju qeshni, puna është, kjo qeveria këtu po bën punë.